Zoti Mushkolaj, ju çfarë mendoni, a mundet ta marrëm tash e kena Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës, një parti e djathtë. Mund të ketë një koalicion komplet, sepse ka zëra që thonë jo Fatmiri mundet me Fatmir Limaj do të Nisma Socialdemokrate, mundet, a mundet edhe komplet AAK me pas një koalicion? Lëvizja Vetëvendosje i ka fitu 42% të vota, popullit që e ka votu. Domethonë, duhet t'ja urojmë, na e pamë në Gjermani shembull, 27% i fitoi një partia ma e madhe dhe krejt Evropa ja uroi fitoren. Po në këtë fitore kisha pas dëshirë të bashkangjiten gjithë rreth 42%-shit, apo 42%-shit. Domethonë, i kisha dhonë edhe pushtet aq përqindje sa ka, i kisha jep edhe pushtetin, secilit, 42 Vetëvendosjes, 20 për shembull LDK-s, 22 PDK-s, 7% Aleancë, edhe me bashkëqeveris, bashk, edhe mi dal armikut përballë edhe politikisht. Nuk kem nevojë me hi në vijat frontit. Kem vija politike tash. Amerika nuk don luftë. Kështu mundë mi dalë përbara armikit. Tash o kjo lufta. Nëse nuk e bojnë këto, tamon pajtohem me fjalët e Shefqetit, një interes shumë privat, jo interes kombëtar. Edhe jam kundra atyne.